Kostandini në tre dimensione ngjan me këtë burr të ri. Ndërtimi i trupit dhe vendosja e kockave. Lëvizja e flokëve që i merre era dhe syve sipas gjendjes shpirtërore, mërzisë dhe abis, është realizuar me teknologjinë e fundit që përdoret në kineman e animacionit. Iriu Genz Bugjeli është në proces të punës për një serial me 10 pjesë, 45 minuta secila, që ka në esencë besën, rinjohin, ringjalljen, si në balada dhe në eposin e kreshnikve, me krye personazh Kostandinin, që së vdekur i shpërmbush një amanet. Jam munduar ti mbaj legjendat origjinale, ti futem legjendat, domethënë, po pa ndryshuar shumë gjëra, duke mbajtur idenë kryesore të legjendës 1, personazhe 2, mënyrën e trajtimit të historisë. Secili personazh ka marrë vlera mbi atë që është treguar në legjendë, domethënë, çdo personazh kuptohet mirë se ç'ide ka gjatë gjithë filmit, edhe tregohet më njerëzor në sjelljen e vet dhe në mënyrën se si e përball rrezikun. Legjenda e animuar që tregon Genci nuk merr përsipër t'u japë përgjigje pikpyetjeve që ngrihen për kode zakonore ballkanase për të vdekur që ecin me të gjallë. Por ai ka mënyrën e tij që nëpërmjet personazheve të rinj që i shtojnë legjendës, të sjellë një frymë realiste dhe të tregojë se besën mund ta përmbush edhe një afërm a shok i ngushtit të vdekurit. Un kam bërë ca modifikime në mënyrën se si trajtohet vdekja në film. Personazhet vdesin, kanë një pjesë domethënë që ekziston vetëm në botën e filmit. Është një efekt që ekziston vetëm në botën e filmit. Kur ata vdesin, sytë e tyre bëhen të bardhë, fillojnë ndriçojnë, domethënë edhe pse shpirti ka ikur tashmë dhe janë thjesht trupi vdekur. Gjithçka rreth rrotull tij është e vdekur, është e zezë, është e errët. Është një lloj si të punosh pikturë me kompjuter. Detaji i modelit dydimensional realizohet më vete, si këto duar të Dorontinës dhe dekolteja e fustanit të saj të natës, të cilat i kalojnë figurës tridimensionale. Me të njëjtën metodë bëhet trajtimi grafik, kompozimi i imazheve, realizohet ekspresioni i portreteve, gjuha dhe aktrimi i karaktereve, skenat masive të betejave të cilat kërkojnë një punë mirëfillje regjisoriale. Atmosfera gjithmonë gri e mjegullt gotike na mban në mesjet. Në vitin 2008, bashkë me Marin Bezatliun, Genci realizon filmin e tij të parë të animuar Maska e Famës. Së fundi është përfshirë në një dokumentar të animuar për fëmijë realizuar nga National Geographic. Seriali Legjendave, gati brenda këtij viti, është hap i rëndësishëm që ecë 26 vjeçari, sepse e përdor teknologjinë avancuar për të treguar tema epike dhe nëpërmjet tyre t'i flas një audiencë të rinjsh dhe të rriturish, territore që animatorët tanë me përvojë nuk i kanë në llogari. Zonjë, e burri juaj mendoj që është në gjendje të rëndë. Çfarë mund të bëjmë? Bo, nuk mund t'ja u them saktësisht, zonjë. Do t'ishte më mirë sikur t'njoftonim dikë më të specializuar, ha?